Shikues Radio Televizionit 21, ju përshëndesim nga bordi i anijes Onhezmus 1. Është një anije që ju jep mundësinë të udhtoni këtu në gjirin e Sarandës, lëvizni në plazhet ndryshme, e gjithat niseni nga këtu, nga shëtitoria qendrore e këtij qyteti turistik që po pret vizitor, jo vetëm nga Kosova e Shqipëria, por tashmë, sikur e dini dhe sikur kemi raportuar, është shndruar në një vendarritje ndërkombëtare të turistëve, jo vetëm nga e gjithë Evropa, por shumë e gjerë se kaq. Dhe ky atraksion i ri turistik që ka filluar të pëlqehet është kjo anije në cilën ne erdhëm për të zhvilluar një bisedë, për të folur natyrisht për turizmin, për atë që e ka bërë Sarandën një vendarritje ndërkombëtare turistësh. Ne do të flasim me shefin e kabinetit të kryetares Sarandës, që njëkohësisht është gazetar me profesion, prandaj do të flasim në mënyrë kolegiale me mikun ton që na ka pritur për kaq shumë vite sa herë jemi rikthyer këtu në Sarandë. Zoti Thoma Nika, faleminderit që na pritet. Përshëndetje. Unë ju falenderoj edhe në emër të kryetares së bashkisë, zonjës Floriana Koka, për këtë vëmendje që keni për Sarandën, për turizmin e saj dhe për këtë bashkëshoqërim prej shumë vitesh të këtij turizmi i cili është plotësisht e bindshme që është një turizëm në rritje dhe jo vetëm në rritje numerike por edhe në një rritje kualitative. Kjo verë është ajo që na bind më shumë se çdo herë tjetër për këtë. Është një Sarandë e cila është e zgjedhura e mira turistëve dhe e preferuara e tyre, dhe unë do të kujtoja sloganin e kësaj vere që ne kemi formuluar: Saranda 2018 ka një vend për të gjithë. Dhe me sa duket, gjithkush ka gjetur vendin e vet në këtë Sarandë. Ajo që do të veçoja dhe që ka ndodhur realisht është fakti që në tërë flukset turistike të kësaj vere të më të mirët dhe më të mbarës të viteve të fundit, do thoshja, kanë qenë më së shumti turistë huaj, ata që kanë preferuar. Ka një rritje pa frikë, mund ta them, 20%, 25% të pranisë të huajve në Sarandë, ndërkohë që ka një qëndrim në vend apo ndoshta edhe një zbehje të preferencës së Sarandës apo Ksamilit, sepse tashmë ne jemi një destinacion ose vazhdim i njëra tjetrës, Saranda dhe Ksamili. Pra ka një zbehje dhe një preferencë më pak nga turistët shqiptar, duke përfshirë këtu edhe shqiptarët e Kosovës, por kjo mendoj që nuk është se flet shumë për pamundësinë tonë për t'i pritur ata, për t'i mirëpritur dhe për t'i kënaqur, pasi Saranda mbetet një qytet, një destinacion turistik që ne themi shpesh është e ofrueshme për çdo xhep, për çdo që nga buxhetori që mund të pushojë këtu dhe deri tek ai që vjen me jahtin e vet. Absolutisht, të ofron mundësinë të zgjedhësh çfarëdo. Sigurisht, jo vetëm turizmin që i përshtatet ekonomisë personale apo familjare të secilit, por edhe turizmin që u përgjigjet prirjeve të kategorive të ndryshme. Kam parasysh këtu jo vetëm turistët që parapëlqejnë Sarandën për detin dhe diellin apo rërën, por edhe ata që kanë pretendime për ta mbushur me produkt kulturor këtë kohën e mbetur pas detit apo rërës, apo të tjerë që janë të prirur për turizëm të aventurës, apo turizëm të udhëtimeve drejt monumenteve të arkeologjisë, apo të historisë, apo të natyrës, si Saranda është nga rajonet që i ka më të dendura këto. Do të përmendja një shifër që janë 119 monumente kulture të kategorisë parë, shumica prej tyre të cilat përbëjnë pikat e interesit turistik. Dhe vëmendja e bashkisë, sidomos vitin e fundit, ka qenë që shkuare drejt këtyre pikave të interesit turistik të lehtësohet, të facilitohet duke përsosur infrastrukturën deri dhe sinjalistikën, që turisti të mund të orientohet nëpërmjet tabelave, nëpërmjet pikave apo zyrave të informacionit turistik që ne i kemi, duke veçuar këtu
bashkëpunimin që ne kemi me kompaninë Thoma, që është një pikë turistike dhe një zyrë turistike shumë e formatuar dhe që ofron deri dhe gazetat e huaja të çdo mëngjesi që turisti mund të gjejë në këtë zyrë, përveç informacionit utilitar të përditshëm që i shërben lëvizjes në destinacione të ndryshme që turistët e huaj sidomos kanë interes, deri dhe tek oraret e lëvizjes së autobusëve nga Saranda për Ksamil apo të trageteve, dhe do të ndalesha në momentin që ne jemi të mikpritur tek një anije Onhezmos 1, siç ju e përmendët, që është një operator turistik që i shtuar kësaj vere pas një testi të suksesshëm që i bëri kërkesave për eksplorim apo për udhtim me mjet detar në pikat shumë interesante që Saranda dhe periferia e saj ofron. Është një anije që ofron gjatë ditës shkuarjen në plazhe të virgjëra përreth Sarandës, siç është Krorza, siç është Kakomeja apo zbulimi i vetë kësaj anijeje, që është plazhi i Plakotis. Dhe ky udhtim ka mjaft surpriza, ka mjaft element tërheqës. Po ta shikosh mbrëmjeve në bulevard, në atë çadrën e kësaj anijeje, ka mjaft njerëz që i drejtohen dhe marrin informacion. Dhe kjo është një gjë për të veçuar dhe për të përshëndetur, pasi këtë duhet të bëjnë pikërisht bizneset private të integruara në zhvillimin e turizmit, që secili të gjej veten dhe të zhvillojë vetveten dhe të bëhet konkurrues në këtë fushë. Ne në fakt kemi folur viteve të kaluara, sa herë kemi biseduar edhe privatisht, që duhet të shtohet oferta ndaj turistit, ndaj vizitorit, të ketë atraksione të reja, edhe të botës moderne, por edhe përzierjen mes klasikës dhe moderne, sikur është ajo shpreha e njohur. Por definitivisht kjo ishte një risi shumë e bukur. Njerëzit vinë në këtë anije përpos që eksplorojnë plazhet të tjera të mrekullueshme të Shqipërisë së Jugut, kanë mundësinë njëkohësisht që të mos dalin fare nga anija, të rinë këtu në hije, të drekojnë dhe të pinë pijen e tyre të preferuar e gjitha. Pjesë e paketës që ofron kjo anije është edhe dreka që jepet, nëse e dëshiron, nëse nuk e dëshiron e sajon vetë, e merr me vete apo bën zgjidhjet e tua personale, por është pjesë e kësaj pakete që ofrohet nga kjo anije, pa kaluar në publicitetin e saj, por nuk mund të anashkalojmë dhe të nxjerrim nga vëmendja për shkak se është një element i ri që i shtohet turizmit të Sarandës. Përpos kësaj do të thosha që turizmi i kruazierave është një ekskluzivitet i Sarandës, nuk e ka Durrësi, nuk e ka Vlora. Saranda ka vite, por sidomos si vjet është bërë pjesë e kujdave mesdhetare dhe mjaft të huaj prenotojnë paraprakisht për të bërë një ndalesë në një stacion në Sarandë, dhe sot jemi pikërisht në ditën kur çdo të enjte trageti apo kruaziera MSC Poezia është e pranishme në gjirin e Sarandës, me më shumë se 1000 turistë në bordin e vet, të cilët në shumicë dalin i përgjigjen zgjedhjes që kanë bërë për të shkuar në Botrint apo në Ksamil, apo për të ndjekur alternativën tjetër që ata të jenë vizitor të qytetit Sarandës. Dhe kjo do të thotë që Saranda, kur vjen kjo anije apo kur vijnë anije të tjera, sepse gati çdo ditë të javës ka kruaziera të ndryshme që e vizitojnë Sarandën, Saranda bëhet një qytet kozmopolitan ku më shumë se shqipja dëgjon të fliten gjuhët e huaja të Evropës. Dhe ky është një model europianizimi, përveç që Saranda është bërë edhe një qytet rezidencial për të huajt. Unë do të përmendja shifrën që të paktën 500 familje të huajsh janë bërë rezident, kanë blerë apartamente në Sarandë, dhe është arritur deri atje sa kompani të huaja, polake, apo norvegjeze, apo të tjera, funksionojnë me këtë destinacion në Sarandë, apo ruse. Dhe ky është një fenomen që është në rritje, dhe kjo është një mënyrë të cilën Saranda po ndjek për tu integruar. Ne shpesh na pëlqen të themi që Saranda, një qytet që ka një histori binjakëzimi, 25 vjeçare, me Korfuzin fqinj,
ka shansin që edhe në mentalitet të përparoj dhe të integrohet apo të jetë pararendse e integrimit të Shqipërisë në Evropë. Do ta urojmë këtë. Ky është një mision që ne kemi marrë përsipër, besoj. Dhe qeverisja vendore gjithashtu ka gjetur pozicionin e vet në këtë mision. Ne edhe në zyrën e BE-s që kemi çelur në mjediset e Bashkisë Sarandë, i mëshojmë pikërisht kësaj ideje edhe me aktivitetet që kemi organizuar dhe do të organizojmë edhe në gjatë muajit shtator, pikërisht për gjuhët e huaja me fokus. Pikërisht kësaj ideje i kemi mëshuar dhe do t'i mëshojmë me këtë dëshirë dhe me këtë mision që Saranda në një kuptim figurativ metaforik të hyjë në Evropë para se Shqipëria të futet. Duke uruar vërtet këtë sepse Saranda ka këtë potencial edhe të geografisë ku gjendet, por edhe të ofertës që po e jep për pushuesit nga do që ofshin ata. Unë, me qenë se kam pasur mundësi të vi shumë shpesh, çdo vit, ndoshta edhe më shumë se çdo vit, në Sarandë, kam mundësinë të vrej ndryshimet. Janë rregulluar vërtet si vjet, hyrje daljet në qytet. Ishte bërë një investim që e kishte lehtësuar qasjen për të futur në qytet dhe për të dalur nga qyteti. Që për turistin, sa po të futet me makinë, është imazhi që ja krijon përshtypjen se si do të kaloj. Kështu që ishte mirë. Por kam përshtypjen prapë që duhen investime, e këtu jam i sigurt që bashkia nuk ka mundësi të bëjë me buxhetin e vet. Ka resurse të trashëgimisë kulturore të shumta këtu në Sarandë dhe i vetmi funksional ku njerëzit shkojnë për të parë është Butrinti. Por ka dhjetra kishat vjetra që janë të rëndësie të jashtëzakonshme, ka të tjera sajte arkeologjike po kështu të jashtëzakonshme. Ka mundësi ose është menduar që një të ardhme të jenë më funksionale dhe turizmi kulturor të jetë po kështu një gjë zhvilluar në Sarandë? Sigurisht edhe në planet e afërta perspektive të Bashkisë së Sarandës është kthimi i plot i vëmendjes nga sajtet arkeologjike, nga sajtet historike dhe ato natyrore siç është Syri i Kaltër, i cili gjithashtu ka nevojë për investim, pavarësisht që del nga juridiksioni territorial i bashkisë tonë, por ne shikojmë turizmin ton të integruar me të tjerët si vazhdim, edhe me Bashkinë e Finiqit që ka Syrin e Kaltër, edhe me qytetin e Gjirokastës që është shpesh një zgjatim i guidave të turistëve që vijnë në Sarandë. Kështu që ne jemi shumë të obliguar për të investuar dhe në këtë fushë. Është një terren i punës Bashkisë së Sarandës. Ju e thatë realisht nuk i ka potencialet financiare kjo bashki, por potencialet intelektuale për të rekomanduar, për të bërë projekte, ne i kemi dhe i kemi dërguar si rekomandime dhe për fat është dëgjuar ky vokacion. Ka qenë banka botërore shumë e pranishme në Sarandë me investime që ja kanë ndruar faqen dhe ende do të ndryshojë Saranda. E kam fjalën pikërisht për projektin e shkallareve që është një nga fletët do thoshja e pasaportës identitare të Sarandës. Do të vazhdohet, ka një projekt në proces ende, do të nënshtrohet disa dëgjesa publike për Shtatorin e Sarandës, që është një nga setet tradicionale, por edhe të rinovuara, por që ka nevojë për të rikonceptuar, dhe pikërisht kjo do të ndodhë me projektin e Bankës Botërore që do të fillojë besoj në vitin e ardhshëm, duke u programuar i tillë që të mos bëhet pengesë për sezonin e 2019-s. Gjithashtu unë do të ndalesha në faktin që ky sezon që si rrallëherë i ka shpërthyer kufit. Tani ne jemi në Shtator, në javën e parë të Shtatorit, e cila po mbyllet dhe pushuesit harruan të ikin, po them unë, me thonjza. Unë në një lidhje drejt për drejt thash që vjeshta do të vënohet në Sarandë, dhe sinqerisht e mendoj këtë. Saktë fare. Dhe e thash këtë për të nënvizuar diçka tjetër, që në gjithë të fluks turistësh, të huaj dhe vendas, ata që kanë preferuar Sarandën apo kanë dëgjuar diçka për të dhe kanë bërë një vizitë thjesht, nuk kanë pushuar, të gjithë këta mendoj që kanë marrë një shije dhe një aromë nga Saranda dhe gjithçka në këtë teatr të turizmit, në këtë qytet që
e shpreh hapur dhe qartazi pretendimin për të qëndruar në krye të hierarkisë së turizmit shqiptar, nuk ka ndodhur asnjë incident. Nuk ka ndodhur asnjë krim sado i vogël, asnjë vjedhje. Pa bërë fjalë që s'kam episode të shëmtuara dhe me marrjete, siç ishte verën e kaluar me turisten ruse, pasi kjo nuk është rastësi. Ka një bashkëpunim shumë të mirë të strukturave të qeverisjes vendore me ato të qeverisjes qendrore, me strukturat e rendit, të sigurisë, të kufirit, të cilat kanë qenë aleat të mirë të çdo turisti që ka preferuar Sarandën dhe Ksamilin këtë verë. Dhe ajo që do të veçoja është se turizmi në këtë Sarandë zhvillohet në një det të qetë, në një det të pastër, më të pastër se çdo herë tjetër ndoshta, pasi është investuar dhe në këtë drejtim, sikurse edhe qyteti vet, pastrimi i këtij qyteti, në një kohë kur ndotësit, ta themi në thonjza, janë 3 apo 4 fishuar, dhe firma e pastrimit është pa jo, është bërë një punë jashtëzakonisht e madhe, pavarësisht qortimeve që ne kemi ndaj kësaj firme. Pra, zotëri Nika, unë kam përshtypjen që Saranda, më shumë se përshtypjen realisht, se Saranda është ndruar në një vendarritje premium të turistëve shqiptar. Nuk është se e kanë lënë mënjan, nuk është se nuk duan të vinë më këtu, por e shohin si një vend për të shkuar për të bërë pushime të vërteta. Sakt. Edhe ne e lexojmë si një dëshirë për të shkuar në vende ku nuk kanë pushuar. Pra nesh është Korfuzi, i cili ndoshta për ta është një eksperiencë e pajetuar. Por nga ana tjetër ne nuk mund ta anashkalojmë faktin që Korfuzi ka kaluar si vjet një verë shumë dramatike me plerat. Deri dhe në masa drastike për qeveritarët vendor janë marrë atje. Por nuk është kjo kryesorja dhe rëndësishmja. Ne këtë mungesë apo mosrritje të numrit të turistëve shqiptar na pëlqen ta lexojmë si një dëshirë për të jetuar dhe për të përjetuar eksperienca jashtë Shqipërisë për të pushuar. Qartë, por është edhe një gjë që shkon në elementin pak shqetësues, meqense unë sado që e kuptoj se si funksionon bota e sotme, ku kërkesa rritet, oferta duhet të rritet, çmimet duhet mbesin sa më shumë në vendin e njëjtë që të mos rriten ato. Në Kosovë këtë vit është folur shumë për çmimet në Shqipëri. Është krijuar një përshtypje, nuk e di e vërtet apo pa vërtet apo pjesërisht e vërtet nëse qëndron, por është krijuar kjo bindja e përshtypja e përgjithshme se Shqipëria është shtrenjtuar si vjet. Është shtrenjtuar Saranda si vjet? Ne prej kohësh e kapëm këtë dukuri me sinjalet që na erdhën nga biznesi apo nga shoqata e industrisë së turizmit në Sarandë, e cila kishte bërë sondazhet e veta dhe kishte rezultuar që kishte një prirje për të bërë rritje të çmimeve apo diferencim të çmimit, tjetër çmim për shqiptar dhe tjetër çmim për të huaj, që me thënë drejtën ka raste të këtyre shmangjeve apo aplikimeve, por duke qenë se tryezat e përbashkëta me shoqatën e industrisë turizmit dhe faktorë të tjerë që janë përfshirë në turizëm, në bashki janë afruar dhe kanë bashkëbiseduar, mendoj se ndodhi e keqja më e vogël. Këto dukuri nuk morën hapësirë, nuk fituan terren, edhe për shkak të argumentit që u dha, pasi vite më parë Saranda e ka pësuar keqjas nga kjo. Nëse një hotelier aplikon çmime të pamotivuara apo të pashoqëruara me standard shërbimi, kundrejt një standardi shumë më të rritur të çmimit, kjo është vrasëse për turizmin, për ti që i aplikon sigurisht në radhë parë, por edhe për tërë rrjetin e hoteleve, pasi askush nuk bën diferencën, mjafton të përcillet informacioni që në Sarandë ndodh kështu dhe dëmi është dhe efekti negativ është shumë i madh dhe i përfshin të gjithë. Duke e qartësuar këtë pozicion, këtë argument, duke bashkëbiseduar, u mendoj që ja dolëm të mos i lëm terren kësaj të keqeje dhe gjatë sezonit në Sarandë
flasë edhe për muajin gusht që është piku i sezonit, gjeje çmime jo më shumë se 50 euro dhoma. Në një kohë kur ne na ndodh të shkojmë në shërbim në Tiranë dhe nuk gjejmë dot në çfarë do kohë të vitit një hotel më të lirë se 5.000 lekë të reja shqiptare. Pra Saranda, për aty që ofron, mendoj, që ka ofruar sidomos këtë verë, nuk është e shtrenjtë, për më tepër që ka mjaft mundësi zgjedhje, ka kategori të ndryshme hotelesh apo mundësi të ndryshme akomodimi, qoftë edhe në shtëpitë e dyta, që ndjehesh mirë dhe nuk ndjehesh i masakruar nga çmimet. Ka çmime të ndryshme në Sarandë dhe kemi rrëfyer për disa rezorte që kanë çmime të larta, por kanë edhe pjesën tjetër për që janë më të përballueshme, patjetër çmimi korrespondon me standardin. Kështu që pajtohemi me atë që tham në fillim, që Saranda ta jep mundësinë kushdo me çfarëdo lloj xhepi të madh ose të vogël që të vitet kaloj kohë. Fare, ne themi që ne kripën e kemi në det, nuk e kemi në çmime. Shumë e mirë kjo, shumë e bukur. Ju më keni thënë para disa vjetësh që ai që vjen në Sarandë një herë do të kthehet sërish. Kjo është shumë e rëndësishme dhe vazhdon të ndodhë dhe pikërisht këtu mendoj është suksesi i këtij turizmi që ne kemi dhe i rritjes së flukseve turistike dhe i rritjes kualitative që po ndodh. Saranda është një qytet që ka gjithmonë atë misionin e ftesës, me të veçantën e vet, me relievin e vet, me klimën miqësore që njeriu të ofron, me ato shërbime që tashmë janë bërë një standard, por edhe me profesionistët e rinj që po hyjnë në fushën e turizmit në Sarandë, shikon në për lokale, në për restorante, në për hotele, në recepcione, njerëz të përgatitur në nivele bashkëkohore, europiane, për të bërë turizëm. Pasi ne kemi një shkollë të hoteleri turizmit këtu, e cila përgatit nxënës të cilët nga viti në vit shikon që janë më të kërkuar nga biznesi. Më të kërkuar, ndonse mund të mos jetë diplomuar, është ende nxënës në atë shkollë, por ai është një njeri që në çdo rast di më shumë se sa një njeri tjetër. Qaman, thuajeni bizneseve hoteliere, le t'i marrin kamarierët nga Kosova. Janë më të mirë. Cila është arsyeja? Cilësia e shërbimit, mirësjellja, qasja, mungesa vonesës, shpeshherë këtu në Shqipëri vonohen kamarierët. Me thënë drejtën, ne këtë diferencë jemi duke bërë edhe në ato biznese kosovare që janë të pranishme në Sarandë, apo në bizneset e Tetovës, të Maqedonisë do me thënë. Është e vërtet dhe është ndeshme kjo, por gjithsesi ne jemi me ambicje për të konkuruar në këtë fushë. Dhe mendoj që nxënësit tanë të shkollës së hotelërisë turizmit janë të denjë për të qenë fitues në këtë konkurs. Unë ju uroj suksese të gjithëve me një gëzuar në anien onhezmi që ne këtë mundësi. Shumë faleminderit për pritje. Na promovoni në ekranin tuaj, ekrani 21-shit ka qenë bashkëshoqërues i Sarandës në tërë këto vite dhe kjo është shumë e çmuar, shumë e vlerësuar për ne. Për ne është kënaqësi vërtet, vendi ja vlen dhe është bukur dhe këndshëm këtu. Faleminderit që na prisni mirë. Një të gjithë. Faleminderit, gëzuar. Miqdashur, më falni, është pikërisht fundi i kësaj bisede, por jo fundi i qëndrimit ton këtu në Sarandë. Është një vend që ne kemi rrëfyer në mënyrë të vazhdueshme, mjafton të shihni në kanalin në YouTube të Radio Televizionit 21 gjithë ato rrëfime që i kemi sjellur për ju nga Saranda, gjithë ofertën, gjithçka që mund të jepet, gjithçka që ju mund gjeni, por nga viti në vit, sa herë që vini, do të shihni diçka të re, për cilën ju kemi rrëfyer ndoshta. Prandaj ejani për ta eksploruar vet, për ta parë vet. Nga këtu, duke shpresuar që shihemi vitin e ardhshëm. Gjithë mirat për ju.